flasim për teatr, e kemi thënë shpeshherë që bota do të ishte më e bukur nëse në çdo mbrëmje në familjet e tyre qytetarët do të flisnin se cilën shfaqje do të shohin të radhës dhe kjo vlen akoma më tepër teksa vim realitetin e Shqipërisë. Do të shkojmë tani jo në teatrin e Tiranës, por në teatr shumë pranë Tiranës. Nëse nisemi na duhen vetëm 30 minuta për të mbërritur aty në teatrin Skampa me shfaqjen Zyshe Dashur me regjisor Aldi Hysotoçi. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe Aldi. Mirë se u gjej. Më bëhet qefi që takohemi sërish për këtë herë për një shfaqje tjetër. Shumë faleminderit për ftesën dhe për kohën që jepni teatrit. Televizioni mund ta ndihmojë teatrin dhe teatri ka nevojë për televizionin që të mund të shkojmë tek publiku më thjesht dhe ai pasaj të vijë më shpejt tek ne. Këtë herë është një dramë, ndryshe nga herët e tjera që kanë qenë komedi. Është një vepër e fortë e cila merret veçanërisht me edukimin e të rinjve edhe sigurisht që sjell çdo element njerëzor dhe marrëdhënie njerëzore më qartë edhe me të gjithë problematikat që ne mbartim pa dashur tek njëri tjetri, ajo që ne përcjellim tek njëri tjetri. Konkretisht aty marrëdhënia kryesore që analizohet edhe afekton gjithë pjesën është marrëdhënia midis nxënësve, maturantëve dhe mësueseve të tyre. Është një vepër e cila sigurisht më ka bërë që të punoj fort, duke pasur edhe një cast shumë mirë aktorësh, një vepër shumë të vështirë, më rriten përgjegjësitë dhe sigurisht që dua t'i falenderoj të gjithë. Për mos të harruar ndonjë, po e filloj që në fillim që nga Luiza Giovanni, Alexe Itaj, Eli Fortuzi, Lirda Bejleri, Amri Hasan Liu, kostumografen Borën dhe skenografin Beqën. Shumë faleminderit gjithë për punën, durimin edhe angazhimin e plot. Ali, na zbulo pak në lidhje me Zyshe Dashur, po të bisedë do e zhvilloj me pak mungesa për t'i shërbyer shfaqje, sepse nuk jemi këtu për zbuluar çfarë vepra përmban pasi pse të vim dhe ta shohim deri në Elbasan, pastaj apo jo. Pa tjetër, unë kam ardhur dhe vetëm sot këtu pa aktorët, sepse realisht është një vepër që kërkon ngarkesë të madhe emocionale, është një konsum i madh. Kam 2 muaj që po punojnë edhe përgjithsisht përpiqem t'u japim dhe në një pushim duhet jenë prapë mbas dite në shfaqje. Ajo që dua të them për pjesën historia e disa maturantëve që kanë dalë keq në provimin e maturës, bëhet fjalë për vitet 70 në Rusi, edhe shkojnë tek Zysha për ta uruar për ditëlindjen. Gjatë kohës që flasim për ditëlindjen e Zyshës, i thonë që ne nuk kemi bërë asgjë dhe do ishte mirë që të marrim çelësin e kasafortës. Ajo reziston edhe pastaj është një luftë verbale dhe jo vetëm verbale, midis idealizmit dhe pragmatizmit. Ajo që përpiqemi t'i themi ne publikut është që nuk është e rëndësishme nëse zgjedh ti jesh pragmatist apo idealist. E rëndësishme është që në të dyja rastet të kesh masën e duhur. Pra duke mos anashkaluar as të ligën midis nesh, ne nuk mund ta zhdukim të ligën, egon, kujtim gjërat që anojnë nga veprime negative, ne nuk duhet përpiqim për këtë. Ne duhet ta masim atë, ta kemi me gram të caktuar për mos të kthyer problem për tjetrin, shoqërinë apo elemente të tjerë që sjellin suksesin e të gjithëve bashkë. Personazhi Vladit është një personazh që nuk ka limite, edhe e çon dramën drejt vrasjes, përdhunimit edhe elementeve të tjera. A përdhunim në këtë shfaqje? Po, ajo që unë më ka bërë që ta vendos pa tjetër në Shqipëri këtë shfaqje, sepse neve kemi filluar përgjithsisht të mos reflektojmë ndaj fëmijëve tanë, ndaj të rinjve tanë, ndaj vetes tonë, duke gjetur gjithmonë justifikimin se ne kemi të drejtë. Pra, kemi marrë shkas nga gjarjet aktuale në vendin tonë. Pa tjetër, gjatë kohës që ne punonim shfaqjen, ndodhi dhe dhunimi i Zyshës në një zonë të Shqipërisë, edhe e kuptuam që jemi në rrugën e duhur edhe për t'i folur shoqërisë që asnjëherë ne nuk duhet të shkojmë mbi atë çfarë na takon apo të kërkojmë gjëra të cilat absolutisht nuk janë në të drejtën dhe të mirën e të gjithëve bashkë. E shoh një pjesë e cila përcjell emocione të mëdha te publiku, sjell një teatr, realisht teatr, kështu që shpresoj që siç është pritur dy netë para që ne kemi qenë jashtë pritshmërive dhe besoj edhe nga njerëzit që njohin teatrin ka marrë fjalë shumë. Kur do mund ta shohin? Pra ka nisur pardje. Dhe deri në çfarë date? Duket se u kishim shumë net mundsi. Po, është 12 net rresht, përveç të hënës datës 13 çdo natë tjetër jemi në orën 18 në teatrin Skampa në Elbasan dhe jam i bindur që nuk do zgënjeni. Do shihni një shfaqje ndryshe nga ato që keni parë sepse nuk është një dram pa të qeshurën brënda dhe nuk është një shfaqje që nuk përcjell emocione shumë të forta. Aldi, pse në Elbasan?
Në fakt, dua ta them këtë, është një marrëdhënie shumë pozitive që kemi me teatrin Skampa, është hera e dytë që shkoj aty, bëra një shfaqje vjet, tani po bëj përsëri një shfaqje, besoj kemi një besim të ndërsjellë tek njëri tjetri, veçanërisht me drejtorin e teatrit. Un kam një filozofi të përbashkët me të, duke qenë se angazhojmë të rinj. Është Erli Fortuzi që është një student talent i ri, i cili ka bërë një shfaqje të mrekullueshme, është Bora, një kostumografe fantastike. Pastaj edhe të tjerët përgjithsisht janë të rinj, edhe vetë regjizori është midis të restëve të vjetrës. Edhe shpresoj që të gjithë ne të mbështesim artistët e rinj, artin përgjithsi, qoftë me të rinjt apo me të vjetrit, sepse ka nevojë edhe mendoj që i përcjell mesazhet e duhura publikut në një formë e cila lë shenja të forta për një kohë të gjatë. Ale duhet të sqaroj diçka për veten dhe publikun, për publikun pastaj për veten. Skena për dhunimit që ndodh në shfaqje. Është ashtu shqeto? Keni vendosur në fakt si keni vendosur ta trajtoni, pra përmes personifikimit apo shqeto? Un jam një dashamir shumë i madh i estetikës në art, edhe sigurisht që kam zgjedhur elementet më të bukur për ta sjell, pa e tej kaluar masën, e para njëri që tihet një shfaqje e cila mirpret gjithë moshën, edhe e dyta për të dhënë emocionin më shumë se aktin. Akti është i parëndësishëm në momentin që thyerja brenda femrës apo mashkullit, kushdo qofti i dëmtuari, ndodhi. Pra ne nuk duhet meremi, se ne shpesh themi që shiko se nuk e raha, po mjafton që ti e ke dëmtuar një njeri psikologjikisht, edhe i ke lënë gjurmë të pak thyeshme, i ke shkatruar jetën, ndjenjat, edhe pas dyshim besimin vete, sigurisht që çka ka ndodhur. Është diçka midis aktit dhe psikoemocionit. Kështu që besoj që kemi arritur qëllimin këto ditë, sepse kam parë dhe spektatorë që kanë dalë të përlotur. E përmendim edhe një herë kastin, që është përzgjedhur Luiza Xhuvani, Alekseita, Ilirta Beleri, Amria Sanliu, Erli Fortuzi, të rinj edhe figura tashmë të cilët kanë disa vite dhe mos më tepër që japin një kontribut të jashtëzakonshëm teatër. Kujt i ke veshur cilin rol? Luiza padyshim është zysha dhe ka bërë një rol me një mjeshtri të madhe. Sigurisht që kjo vepër është një vepër shumë e vështirë për regjisorin dhe për aktorët. Asgjë nuk ndodh si jashtëmi, të gjitha ndodhin së brendshmi dhe kjo është më e vështira në teatr. Sigurisht që pa Luizën nuk do merrte jetë. Por dua të falenderoj pafund katër çunat e goca, duke qenë se kemi Ilirtën, për energjin, seriozitetin edhe për kushtimin e madh. Aleksi ka një rol shumë të vështirë, jashtë karakterit, jashtë vetes vetë, por unë përgjithsisht këtë bëj. Marr aktorët dhe i çoj në të kundërt në asaj që janë në të përditshme në tyre, se në fund ditës ky është dhe arti. Aleksi është Vladi, është ai djali me ego të plot, me forcën që shkatron gjithçka. Dhe nuk një limite. Amri është një njeri cili ka dyshime të mëdha tek vetja dhe mund të them që shkon deri në atë fazë sa nuk mbron dot të dashurën e vet në ato rrethana dhe sigurisht i përdunohet para syve të vet. Pra është një dramë e cila sigurisht ju flet gjithë njerëzve, gjithë elementeve. I ti, roli. Gjithmonë kam thënë Amri që ti je një politikan. Pra është ajo që bën një politikan që flet dhe vetëm kaq. Sigurisht që Erli është ai njeriu që ka ndjenja të mëdha, ka një botë madhe brenda vetes, por nuk ka këtë forcën e politikanit. Ndërsa Vladi apo Aleksi i ka të gjitha këto dhe mund të përdor dhe të shfrytëzoj këdo nga këta për qëllimet e veta. Janë përpjekur të sjellë secilin nga njerëzit që drejtojnë dhe janë element në klasat e nxënësve në Shqipëri. Sigurisht dhe Ola, një vajzë e bukur e cila kërkon që të shkojë drejt pasarelave të jetës, jo vetëm të modës, dhe pastaj ngec. Familja mund të ulet e gjitha? Në teatr, ajo është diskutuar të pak më parë? Unë jam përpjekur dhe ja kam dalë që shfaqja të jetë e pranueshme dhe veçanërisht për publikun 14, 15, 16, sigurisht. Që janë targeti i kësaj shfaqje? Mësueset, besoj, duke parë dhe ngjarjet e fundit, besoj që kanë nevojë të kuptojnë edhe ato, deri ku e kanë limitin. Pra, herë pas herë, unë nuk kam thënë që problemi më i madh nuk është egoizmi i fëmijëve, është edhe idealizmi i skajshëm i kësaj mësueseje. Nga një herë, për të shpëtuar gjërat më dha, duhet bësh kompromiset vogla, që mund t'i regulosh nesër. Ka një të nesër me që mund t'i sheshoj gjërat, mund t'i reguloj dhe gjithë t'i jemi gjak fëtot. Ky është ajo që unë dua të theksoj, është e drejta deri ku shkon. Besoj që ne shqiptarët edhe nga gjakxhecia dhe ajo që përgjithsisht i japim të drejta vetes më shumë se ç'duhet, kemi nevojë ta shohim këtë shfaqje. Ali, realist të jemi, presim publik nga qytetet e tjera përveç
Elbasanit, Tiranës, ndoshta dhe Durrësit. Në fakt duhet jemi sinqert, përgjithsisht shfaqjet e Elbasanit kanë një publik të zgjedhur të Tiranës, dashamirës të mëdhenj të artit, po edhe dashamirës të individëve të veçantë, Aleksit, Luizës, regjisorit, skenografit, po përgjithsisht publiku i Elbasanit është shumë i dashur. Të paktën në shfaqjet që un kam çuar atje duhet jemi falënderues, sepse mund të them që neve kemi filluar të shesim të martën. Pa dyshim që publiku përgjithsisht është nga Elbasani dhe Tirana. Dhe në shfaqjen e kaluar që kam pas në Elbasan, kam pasur një mbështetje shumë të madhe të publikut, të njerëzve që drejtojnë qytetin, po jo vetëm politikisht, po të njerëzve që drejtojnë kulturën e Elbasan, universitetin, shkolla, drejtoria arsimore, dhe për këtë shkakun besoj tek publiku e Elbasanës, patjetër që kemi dhe dashamirës nga Tirana, fanatik të teatrit apo të elementeve që kanë bërë dhe kanë realizuar shfaqjen. Ajo që duat them është që ne sot jemi ditën e premte dhe e marta ka filluar të shitet, edhe sigurisht presim që të ecim e të mërkurën, të intent, premten, shtunën, dielën. Elbasani më ka surprizuar gjithmonë, jam i bindur që edhe këtë herë e kam surprizuar dhe do më surprizoj. Bukur. Ne do bëjmë më të mirën që kemi. Më të mirën do bëjmë. Siç edhe ka ndodhur sezonin e kaluar. Shumë faleminderit që. Po dy ftesë si nuk ndaj sollë. Po kjo është ai momenti që unë gatsoj të ftoj Lazi, unë gatsoj të ftoj. Na thot po ju mund të jeni të mirë pritur të vini. Do të asaj shumë tort, se ka lidhje me shfaqjen. Ah, okay, bien. Okay, e bëjmë kështu. Po shumë bukur, ide shumë interesante. Faleminderit shumë dhe uroj të kemi të njëjtën përvojë për herë, sidomos ku bëhet fjalë për teatr që shkon për te Tiranës. Ne tani e mbyllim gjithë ditën tonë. E mbyllim bukur me art dhe me shfaqje. Jetë mirë, më mirë se kaq, nuk mund të shkonte kjo ditë. Ju lëm takim sërish ditën e 9.